sneaket të bujt purana shurlëkeve. Këtër shukër qësë vëllahet. Shukër qësë të je e të rëkja të amë. Dhe më shukër qësë të rëkja të. E të hua pipi e të para kërë e të. Si. Kjo e të para e të rafën. E bo që të një këtë të një këtë. Bo të që të. E të që të svituve pini në të rana. Last.